Nga pika grumbulluese në komunën e Vrapçishtit u nis kamioni i parë me ndihmë për rajonet e prekura nga tërmeti në Turqi. Pako me rroba, batanje dhe gjësende të tjera fillimisht janë dërguar në Gostivar, prej ku ndihmat e njëjta do të nisen drejt Turqisë. Organizatorët u shprehnë mirënjohës për mbështetjen dhe solidarizimin. Asaf Emrullaj, njëri nga organizatorit, bëri të ditur se janë grumbulluar dhe një sasi parash që po ashtu do të dërgohen me ndihmat e tjera në Turqi. E falendrojmë gjithë komunën e Vrapçishtit edhe më gjerë për aksionin që na përkrahën. Sonte me drejt didarzojmë teshet në Gostivar, po masën do të dërgohen në Turqi. E, kemi mledhur tesha, do me thënë për çka kam pas nevoja ato atje, edhe kemi mledhur një shumë parash, edhe parat do të dërgohen atje ku e kam vendin. Rinin e falemderojmë, do me thënë, përgjësi rinin në komunën e Vrapçishtit që na kam përkrah. Muhamet Emrullaj po ashtu pjesë e këti aksioni humanitar të organizuar nga rinia e komunës së Vrapçishtit, theksoj se kam pasur komunikim të vazhdueshëm me të rinjtë e Gostivarit, të cilët paraprakisht organizuan aksion të ngjashëm. Ideja na erdhi pikse pare kur i pam se dhe një grup të rinj nga Gostivari kishin marrë iniciativë për grumbullimin e ndihmave për të prekurit nga tërmeti në Turqi. Dhe ne me një herë murëm iniciativë si të rinjtë e Vrapçishtit për të ndihmuar të vëllezërit tanë në Turqi. Falemenderojmë të gjithë donatorët edhe banorët të komunës së Vrapçishtit për kontributin e tyre që dhanë sa kishin mundësi. Ndryshe aksioni humanitar në komunën e Vrapçishtit për të ndihmuar rajonet e prekura nga tërmeti në Turqi zgjati rreth një javë. Në rast nevoje ata shprehen të gatshëm për të ndërmarrë edhe aksione të tjera humanitare.